Përgjimi i Mimozes, afera Martin Berishajt, dosat e Liburnit, bageri i Sëndërmishit, tigri prej letre i Donika Gërvalës, janë veç disa prej skandalive të qivris kurtim. Brenda 7 dite, po shtetive të vendosjes i prodhojë 3 afera, që shpërfaqin 3 fenomene, klientelizmin, korupsorin moral dhe papekurin politikin. Kompania bageri, firmë cilë Ndërmishë e ka kshilu, në kalumën e mori një tender para disa jave. 8.6 milion euro është tenderit që kompanija shokut ngusht të dërmishët e ka marë prej qeverisë e Kosovës për me zgjeru magistralën Prishtin për dojevë. Arsëtimi Libunit ishte ka pas auditim, pash zotin. Wow, na i lecove brengën. Ishkë shilu e si i pështetë shumë në cilësine zavënds ministrit të infrastrukturës ja ka në nënshkru të nderin bagerit. Me në nënshkrimi në i sendërmishit, shpërblejt shokujti i ngushtë. Nëse kjo së shkorupcion, atër kalzoni qysh duket korupcionin. Në demokraci, kjo formë e shpërblimit klientelis të njerëzë të afert një jetë që me përkëthy i bjek kapitalizm i dostave, sistem ku kumpanit përfitojnë financiaresht për shkak të një shokut politikisht të fuqeshëm. Përgjimi mimoza kusorit që e publikoj nasionale është afera a dy të kësa jave për shtetit televizit dhe dëndosje. Në këtë përgjim, kusore pranon se ka foljur me Milan Radojqicin, kriminelin e saksionuar nga Shëbaja, e që dyshohet edhe për vrasin e Oliver Ivanoviqet, e rastin Brezovica. Mënyra se qysh kusari dhe vetë vendosja, zhodhe të mbrohën është qesharake, por edhe banale. Nuk pënën memorja, mund tim, videot së janë kanë fjallet e kusarit, e cilë e ndryshoj 2-3 herë rëfimin për biseden me Radojqicin. Njëherë thas ka komuniku, tana veqe kam dëgju tek sa në e në fund të garantoj me je që kam folj veç njëherë veç asaj ke besëm një për të lumin Allah se jam e ndershme unë. Shefi saj për Albin Kurti shkojë një hap me tutje, tha kujdes nga lufta i prej Serbis. Nuk e dija apo flet Kurti apo sa drejra më boja. Mos ndoshta i ka hyrë era më boja në trup Kurtit. Ash patërpësisht banale është ky konstatim sa smeriton as me komentu. Biseda në vetvete me Radojçiçin pavarësisht për mbajtjes është skandaloze e përmbajtja veç e thellon pas taj skandalin edhe më shumë. Êshtë sielja pandershme, është korupcion moral. Në një vend normal, biseda një politikani me një kriminell të kërkuar nga drejtsia e shënon fundin e karierës e ti politike. Ama për me dhonë dërhe duhet me pas pak moral politik, pak përgjësi politike. Dërsa afera tret është një deklarat e Donika Gërvalos, ku e qujti bashkimin e Evropian tigër prej letre në aspektin e sigurisë. Një deklarat e tilë është minimalisht diplomatike, maksimalisht e mjaftushme për të shkarkuar. Êshtë pa pjekuri. Diplomaci, maturija është veqëria kërësore e një diplomati. Ministri punve të jashtme duhet me fol pak edhe me ngu Të tri këto cilësi, pra maturija në qëndrime, agjërimin të folën edhe koncentrimin në dëgjim i mungojnë gërvallës. Aja ka gojnë e madhe e veshtë vogëlë pra fletë shumë e zë gjënë heqë. Qeveria Kurti prodhën ka shumë skandale sepse udhichet nga njerës që po kryojnë klientelizm e patronash politik. Nga njerës që janë korruptu moralisht dhe ministrat që s'kan haber për e fjales.